Elton, të përshëndes, përse ka një interes tani më për sobat me dru? Përse janë rikthyer qytetarët tek ngrohja me dru? Duke se është një zgjidhje e tyre, të paktën gjatë këtij viti, por edhe vitit kaluar, siç edhe konfirmohet, të paktën nga ajo që kemi pyetur rreth të qytetarëve të cilët janë shtuar për sa i përket blerjes së një sobe me dru për ta patur në banesat e tyre. Jo vetëm në Vlorë, por kryesisht në zonat rurale, janë ata të cilët preferojnë tepër tashmë duke u rikthyer tek ngroja me soba me dru dhe duke hequr dorë nga alternativat e tjera. Megjithatë, duket se rikthimi të sobat me dru ka të bëjë jo vetëm me mënyrën e ngrojes si ka zgjedhur qytetarë të ndryshëm apo banorë të zonave rurale, por edhe fakti se sobat me dru sipas tyre mund të përdoret edhe për të tjera arsye, duke përmendur në një farë mënyre edhe gatimin. Duket se interesi për të patur një sobë me dru apo pyetur rreth çmimit të tyre apo mënyrës funksionimit të tyre ka nisur që prej fundit të muajit nëntor, ndërsa duket se dhjetori ose të paktën ditë i parë i këtij muaji ka shtuar edhe më tepër interesin e qytetarëve apo banorëve të zonave rurale të cilët i drejtohen subjekteve të ndryshme për të pajisur apo për të blerë një sobë me dru. Po, dhe si kundër e the, ke marrë një intervistë dhe një prej tregtarëve që ka shitur soba me dru, ndjekim këtë moment. Në këtë muaj, në muaj në vjetor e fundi në ndorin, kemi shumë kërkesa dhe njëzit janë interesuar si në rrethanat e qytetit Vlorës edhe fshatat, por edhe në qytetit brënda, por duke patu parasysh problemet vetëm për shpitë private, jo për palatet, se përsa duke bërë një vetëm të palatet e vjetra, dy kaqe, tre kaqe në kume në zonë të tjetër Vlorës, ka mama si janë, ekzistojnë gjakjet e sobave. Në disa familje si vetë ka kaluar dhe me anë të kondicionerëve, sidomos si përdorin në dy sisteme për ftopje dhe punërojnë nga ata inverter, por kryesisht sobë me dru është më ka efektiv më madh, pasi disa familje nuk e marrin vetëm për të ndërruar, e marrin edhe për të gatuar, dhe për të pjekur në furrë, por edhe për të gatuar ushqime ndryshe me sobë që bën punë dyfishë dhe ngroje, gatim dhe pjek. Po është një mall i cili është dhe një pensionist mund ta blej. Nuk është i problemi i madh on për ta blerë sobën, se shumë janë të favorshëm në interes e klientin. Mirë me të kuptosh 4500 lekë. Pra është i favorshëm edhe... është i favorshëm, është i favorshëm. Pasi do të themi diçka që rrethinat e Vlorës përdorin drurin e ullirit. Pra bëjnë krahasitjet e ullive dhe ato druri përdorin për të mbrojtur. Kurse pjesën tjera do të lumit e Vlorës, ose Dukati, duke fillon nga peshpia deri në kuq, përdorin drurin në pyje. Duket se qytetarët zgjedhin dhe gjinë alternativa për shpenzuar sa më pak për të ngrohur. Eltonika, unë të falenderoj. Duket se çmimi mbetet kryesor. Çmimi kryesor për të kryesuar sa më shumë. Falenderoj shumë Elton për raportimin tënd.